Liga Profesionale e Futbollit ka dalë ditën e sotme në një konferencë për shtyp aty ku përfaqësues të 10 klubeve elitare shqiptare në praninë e kreut të FSHF-s Armand Duka kanë parashtruar me detaje pika drejtuar qeverisë për zhbllokimin e futbollit, si dhe nisjen e sezonit të ri. Në një situatë më se të pazakontë për futbollin, presidenti FSHF-s Armando Duka dhe presidenti Ligës Profesioniste të Futbollit Edvin Libohova kanë bajtur sot një konferencë për mediat lidhur me katër kërkesat që kërkohet të plotësohen nga qeveria, të cilat kanë çuar deri në bojkot. Sipas Dukës, pavarësisht propagandës, ligji i sponsorizimeve nuk ka sjell deri më sot asnjë të ardhur dhe për këtë arsye ajo është edhe kërkesa e tij kryesore. Nëpërmjet ligjit sponsorizimit, domethënë nga këto katër kërkesat që ka bërë liga, e para dhe më e rëndësishme është ligji i sponsorizimit. Nëpërmjet ligjit të sponsorizimit ne tentojmë që të aktivizojmë biznesin shqiptar në sport. Ligji për sponsorizimin në Shqipëri ekziston nga viti 94. Nga viti 94 deri në vitin 2019, ky ligj ka prodhuar, ka gjeneruar 0 lek për sportin në Shqipëri apo për çdo lloj aktiviteti tjetër. Mëtej Duka tregoi se pse duhej takimi vetëm me Ramën dhe çfarë i ka thënë kryeministri në takimet informale që ka pasur më herët. Ne i kemi mbaruar takimet. Ne i kemi thënë gjitha, i kemi bërë propozimet edhe detajet dhe qeveria i ka në tavolin. Ktu ka tani ka vullnet politik apo s'ka vullnet politik. Në takimet direkte që un kam pas me kryeministrin, më ka thënë të njëjtën gjë që ne duhet i bëjmë këto, sportit i duhen këto. Dhe kur kanë shku në duart e ekspertëve apo këtyre që një thash një miku imi quajti servilt apo nuk e di se që i vure edhe një epitet tjetër, janë degraduar në zero. Presidenti i FSHF-s mëtej ka kërkuar qeverisë që të mos shkoj larg, por të marrë shembullin e Kosovës. Çfarë po kërkon sportin në Shqipëri? Po kërkon sa Kosova? Buxheti i cili jep qeveria shqiptare për sportin është 700 mijë euro në vit për vitin 2020. Buxheti që jep qeveria kosovare për sportin në vitin 2020 është 12 milionë euro. Po pse sa më të këqij jemi ne se Kosova 12 herë?